Mira persona në Britani morën vaksinën e tretë ditën e kryshlindjes pasi rastet e reja me Covid prekën rekordin prej 122.186 njësi. Mbretëria e Bashkuar ka zgjeruar programin e vaksinimit në dy javët e fundit duke përdorur stadiumet dhe katedralet si pika për marrjen e dozës së tretë. Mendova se sot do të ishte qetë dhe kisha të drejtë. Kishte vetëm një person në radhë para meja. Unë doja vaksinën shtesë. Ndaj dhe erdha. Në Hagë të Holandës, pema dhe muzika e Krishtlindjes mbushën rrugët e boshatisura të qytetit. Holandezët po festojnë në rregullat e reja të vendosura nga qeveria për të kontrolluar numrin e rritjes të infeksioneve. Ne po festojmë kryesisht me miqt, por jo shumë veta, pasi këto ditë nuk është e mundur. Edhe dalim për shëtitje, por nuk u afrohemi njerëzve. Omikron është bërë dominues në Portugali, ku mbi 10.000 raste në ditë u regjistruan të shtunën. Variantin në fjalë është përhapur me shpejtësi, duke përbërë 61% të infektimeve. Ndërkohë në Spanjë, disa qindra protestues marshuan në Barcelonë duke ngritur zërin kundër kufizimeve të reja në Katalunjë. Rajoni në fjalë ka riaktivizuar kufizime të ashpra që hynë në fuqi vigjilin e Krishtlindjes në përpjekje për të frenuar përhapjen e variantit Omikron.